Do me thonë 7.5, ki kraj këndi, me 7.5 me krajin këndi. O, kitë kjo, do me thonë janë matë pjesën e jashtë në të kase këta. Mund të në më e vogël të vaje. Këta i kina, do me thonë, me këto i kina rreth e ka hapësirën. Këto ka bredha. Strujet kanë shku për janë ndjerë fojtit në qefta. Kina vokët blicin për ta kthej njerëzit krajen. Ma pa këto vejnë babagjyshi. Këndia dera. Mund të ishte në një derë me jo qelë që kësaj bëhet më herë. Mbas këti babagjyshit. Këta skene e fëmijëve që mbahet në distativa këta one. Një, di. Ma pa këta me tripod. E në me një kështu stegaci mbahet kjo dega e vitit ri. Me thonë ka një dritë këta, një dritë këta one, që e ndit duke ndi mbas këta. Këto bredhat janë hip nalt. Këtë pasha stiropoli. Dhe duhet një ring light 21 inch. Dhe ok këta one. Kasa. Di monitora i kina të vomë, njëni endi njëni këndi. Dritat janë kontra, njën që është gjej një këto di spote, të me thonë. E në mbasa një 100 Philipsit. Ma pa janë këto gjajat. Dollapja këndi. Shone. Bredhat pak a shumë njëni më nalt, njëni më poshtë. Këto reklamat janë të lehta për mbrenda, që më duken shumë. Në të pjesa mbrenda. Këto të kjo skene kësaj ka në një stativ me një LED pitonit për ndriçim ekstra. Këto ka tre këshone për këtë gjonë, ma po vëjmë parketi. Ndër parketin, sidomos ansorët këta unë e këta, ka piktin e tjera kështu. Janë për zgjatit vume. Janë që këto dia, di prapavijat. O një bredhi vogël këta. Këto kurdelet janë këto të kjo. Këto ka një bredh. Këto janë fotot. Kjo janë rrushi me atë qekregin mbas. Ma pa drita. Kjo pjesa jashtë, ndoshta shpaja dhe është vaje pak ma skiq, ose ajo prapavijat vaje ma kësho, që fotografi dalin pak ma majrë këndi. Dhe me thonë, kur me qitë foto këto tjese prapavija. Ndoshta dhe kisha ardhë ma majrë, pa bo si e bo që këtë vjetë. Ma pa ka këto cevat kësho, që janë përdor për thyrje. Njëna drita këto, di kariket janë këto. Është kjo drita e vogël këta une, të tavolina, kutia, televizori. Kjo drita vjen të baby boom i vogël. A gjen bas është hapësina jonë e koordinimit. Këto ajo bredhi ka ardhë më nalt. Qëto në tavani kina varë njëna pjesa më e shkurt, kadera janë pak më gjata këto sendet. Të kjo pjesa mbas kitë ndriçimi apo si që duhet. Laptopi është për zarmin që e lidh. HDMI-et janë lidh me televizorat e gjë. Pak a shumë që kjo kitë setupi.